2 vite e 6 muaj burë kërkonë përguria posaqme për ishtë drejtori në radio televizioni Shqiptarë, dënimi cili përshka këtë gjukimit të shkurtuar zbret në një vite 8 muaj ma akuzën e shpërdorimit të të tyres. Ndërko përkatësisht nga 8-10 muaj janë kërkuar për Alban Malaveci, Ervin Muria dhe Julian Tapia, antartë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave për Shkelje të Barazis në Tendera. Bëhet fjal për tenderin e blerjes së pajisjeve për kanalin në Radio Televizioni Shqiptar Agro me vlerë rreth 87 milion lekë të reja të zhvilluar me datë 9 nëntor të vitit 2018 nga RTSH. Në këtë tender janë konstatuar shkelje ligjore nga tre antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Nga jetimet ka rezultuar se kras tyre edhe Gëllqin në postin e drejtorit të përgjithshëm të rëtëshë, ka shpërdëruar dhe në këtë procedurë përgurimi. Si pasetimeve, shkelet janë kryrë në tenderin me procedurë të hapur, ku personat e arestuar rezulton se kanë favorizuar dhe nuk kanë bërë një gartë të drejtë. Gëllqit ju rëzua më herët kërkesa ndryshimit të masës a restit nga apeli posa cili la në fuqi vendimin e shkallës e parë. Pas i mbajtë arrest me burg që prej arrestimit në të të vitit të kaluar, prokurorët e spak shpallën pretensën këtë të martë për 4 ishtë zyrtare të rëtë shë. Kjo kërkes vjen pasi i gjukata kundër korupcioni dhe krimit të organizuar, pranoj kërkesën e spak për gjukim të shkurtuar.